Ashkërti Vjosa, i ka informacionet edhe nga tregon më tepër. Vjosa, mirë mëngjesi. Përshëndetje, Vjosa. Po më duket se paska lëviz prej dieshit. Mirë mëngjesi, Agron, mirë mëngjesi, Delfin, mirë mëngjesi gjithë shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës. Po pra, dhe sot është një mot me temperatura të ulta, me minus 8 deri në minus 6 gradë Celsius, dhe maksimalit e ditës janë minus 2 deri në 2 gradë Celsius. Pra, si pas gjitha gjasave, Dragoshi është komuna më e ftohtë, pra, me temperatura minus 6, dërsa komuna tjera për afërsisht shkojnë këtu dikun minus 7, minus 6 gradë Celsius. Informacionet të cilat i kemi marrë nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës. Ndërkohë kemi edhe informacionet përsa e përket ngjarjeve të ditës së sot me Vjosa, apo jo? Po, Delfina, pra ndër ngjarje që ne i kemi vequ, pra në orën 16, shërbimi korrektues i Kosovës mban ceremoninë e nënshtrimit të kontratave me 70 kandidat për zyrtar të ri korrektues të gjeneratës 44, merr pjesë edhe ministri i drejtësisë Albulena Haxhiu. Në orën 10 në gjykatën themelore të Prishtinës, në departamentin e krimeve të rënda mbahet seancë ndaj të akuzuarit Arsim Limani, i dyshuar për vrasje të rënd të mbetur në tentativ ndaj gazetarit të RTK-s Alban Selimi. Në orën 10 po ashtu Instituti GAP organizon konferencë për medie ku do të prezantohen gjetjet e raportit pritja për të emigruar nga Kosova pas liberalizimit të vizave, ndikimi në fuqin punëtore. Ndërsa në orën 15, shoqata Arti Pakufi dhe Odise Paskali në Pej organizojnë promovimin e pasurive të trashëgimisë kulturore dhe natyrore për mes artit në komunën e Pejës. Këto pra janë disa nga ngjarjet që ne i kemi vequ për ditën e sotme. Sigurisht që ngjarjet të tjera Radio Televizioni Kosovës si gjithmonë do t'i përcjell. Ok, Vjos, faleminderit shumë për këtë informacione. Nuk po të lëmë më gjatë me qëndru jashtë, sepse vërtet temperaturat janë shumë të ulta dhe po hetohet ajo freskia e mëngjesit më shumë se sa dhe më vonë, por më vonë do të kemi edhe një intervistë tjetër, kështu që takohemi vetëm pas pak. Do të jemi në stacionin e autobusit, apo jo, Vjos? Ne shihemi tash i para lajmërojmë. Po, sigurisht edhe tema tjera. Faleminderit, Vjos. Gjithë mirat, mirupafshim, Vjos, në pjesën e dytë.